Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Soreka dha një mesazh për reformën zgjedhore. Nga matja i deklaroi se kjo reformë duhet të miratohej sa më parë, duke nënvizuar faktin se ajo duhet të përfundojë 6 muaj përpara zgjedhjeve vendore të 30 qershorit 2019. Let me say that as European Union we are looking forward to see the electoral code reformed as has been requested several times. In line with the OSCE ODIHR recommendation. Ne, Bashkimi Evropian, në fakt presim që të ketë një reform të kodit zgjedhor, pra reformën zgjedhore, ashtu siç është rekomanduar disa herë nga OSBE ODIHR në të shkuarën. It's important that this happen now, possibly 6 months before the election. Është shumë e rëndësishme që kjo gjë të bëhet tani, të ndodh tani dhe mundësisht 6 muaj përpara datës së zgjedhjeve. Deklarata e Sorekas vjen gjatë një takimi me kryebashkiakun e Matit, Nezir Rizvani, në ditën ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve.